administrata publike një problem i mbartur në dekada. Por kryeministri zgjidhjen e ka gjetur tek platforma e bashkëqeverisjes. Për kreun e qeverisë, platforma e krijuar prej tij nuk është thjesht një slogan, por një filozofi e re në ushtrimin e pushtetit. Platforma e bashkëqeverisjes është një urë që na lidh mes nesh, mbi kokat e zyrtarutëve, e mbi lumin e justifikimeve, zvarritjeve, refuzimeve të administratës, është një mekanizëm që na bashkon kundër të keqes së futur thellë ndër dekada të tëra në trupin e administratës. Është një hapësirë ku nga bashkimi i forcave, qytetarët dhe qeveria fitojnë mira e mira beteja të padukshme, ku pala e qytetarëve zgjidh mira e mira halle të vogla dhe pala qeverisë identifikon burime problemesh për qytetarin e pastron nga trupi i shtetit parazit të fshehur nën petkun e zyrtarit. Me 10.625 çështje të zgjidhura në vetëm 6 muaj, kryeministri ka bindjen se bashkëqeverisja me qytetarët tani është ndruar në një përpjekje për të thyer barrierat e ngritura për dekada të tëra midis qytetarit dhe zyrave të shtetit. Bashkëqeverisja është një përpjekje për të thyer barrierën e mospërfilljes të zyrtarucit ndaj qytetarit që kërkon të marrë një dokument, barrierën e nëpërkëmbjes së qytetarit nga zyrtaruci që kërkon një rushfet, barrierën e mohimit të së drejtës së qytetarit prej zyrtarucit në sportel. Në përfundim të bilancave, kreu të qeverisë si rezulton se platforma e bashkëqeverisjes me qytetarët do të ketë rrugëtim të gjatë, pavarësisht skepticizmit nga qytetarët dhe pengesave nga burokratët.